Akademi për kujtimore në nder të veprimtarit Janus Mosliu. Kryetari i komunës së Bujanocit, zotëri Shaib Kamberi, me rastin e vdekjes së kryetarit të Këshillit Kombëtar Shqiptar, zotëri Janus Mosliu, organizoi një mbledhje në kuvendin komunal në Bujanoc. Të pranishëm në këtë akademi për kujtimore ishin kryetari i komunës së Bujanocit, zotëri Shaib Kamberi, këshilltar, përfaqësues të institucioneve komunale, familjar, miq, ish luftëtar, familjar të dëshmorëve, mysafir nga Maqedonia dhe Novi Pazari. Zotri Kamberi ishte ai i cili bëri hapjen e mbledhjes duke i dëshiruar mirëseardhje, si dhe i shprehu ngushëllim me familjarëve të zotrit Mosliut, miqve të tij dhe të gjithë mysafirëve. Të nderuar këshilltar dhe përfaqësues të institucioneve lokale, nderuara familje Mosliut, familjarë të dëshmorëve, të nderuar mysafir nga Maqedonia, nga Novi Pazari, miq të Janus Mosliut. Edhe pse të trishtuar nga lajmi i djeshëm, me largimin nga jeta të kryetarit të kuvendit të Bujanocit, zoti Janus Mosliu, jemi mbledhur sot në këtë akademi të përbashkët për kujtimore për të evokuar mbi të gjitha babain, bashkëshortin, mikun dhe shokun ton, kryetarin e kuvendit komunal dhe kryetarin e Këshillit Nacional të Shqiptarëve të Luginës së Preshevës, Janus Mosliu. Ju ftoj që me një minutë heshtje, fillimisht ta respektojmë jetën dhe punën e palëshme të Janus Mosliu. David. Është mërësisht e rëndë momenti kur vendi një njeriu zëvendësohet me lule dhe fotografi. Kur karika në të cilën gjithmonë ulej për të dhëhequr një seancë, mbetet e zbrazët si sot. Kur fytyrat e familjarëve, bashkëpunëtorëve dhe miqve janë të mërzitura dhe të trishtuara. Të këtill, gjithë neve sot na bën largimi Janus Mosliut nga mesi. Njeriu në ngrisin veprat, e bëjnë të palodhshëm parimet dhe e mbajnë të gjallë edhe pas vdekjes idealet për të cilat është angazhuar. Një jetë më e mirë për të gjithë, fëmijët dhe të ardhmen e tyre, shpirtgjërsia dhe dashuria për vendlindjen, kujdesi për miqt kanë vazhduar të jenë idealet që e kanë përshkruar rrugën e Janus Mosliut që nga rinia e tij e hershme e deri në ditët kur smundja e rënd e ndau fizikisht nga ne. Këto ideale nuk arritën t'ia shujnë asnjëherë, as sfidat më të mëdha për të cilat ai bashkë me miqtë e tij më të ngushtë ka kaluar gjatë jetës së vet. Kam qenë me fat që pata mundësinë ta njihja gjatë kohës së vështirë në këtë rajon. Ta njoh edhe më mirë kur bashkëpunuam dhe bashkëvepruam. Do ta kujtoj gjithnjësi një njerëz që e donte shumë vendin e tij, komunën tonë. Do dëshironte të bënte një vend më të mirë për të gjithë qytetarët e saj. Ishte i paepur, i vendosur dhe guximdar në ndërmarrjen e hapave për ndërtimin e një të ardhme më të drejtë, më të mirë dhe më të barabartë për të gjithë neve. Të nderuar familjarë të Janus Mosliut, të nderuar bashkëveprimtarë. Dashuria e Janusit për vendin ishte dashuria për njerëzit, pavarësisht përkatësisë sociale, politike e fetare. Ai u respektua dhe u vlerësua dhe nga ata që mund t'i kishte oponent politik, edhe për faktin se asnjëherë nuk ankohej për fatin e tij personal, por që gjithmonë angazhohej për zhvillim dhe prosperim të vendit të tij, për prosperim për njerëzit. I dashur Janus, ne po ndahemi nga ti fizikisht. Për mua dhe gjithë ne, ke lënë shenja të pashlirshme si një mik besnik e i guximshëm, si partner parimor, si qytetari përkushtuar i komunës tonë, komunës të cilës të takove, si njeri me të cilin përfunduam shumë projekte të rëndësishme dhe u ballafaquam me shumë sfida bashkërisht, edhe pse po na le prapa edhe shumë e shumë sfida me të cilat do të përballemi. Kujtimi për ti, sakrificet dhe vojtjet tuaja për angazhimin tënd politik të lënë të pranishëm përjetësisht në zemrat tona. I ishe dhënë me gjithë shpirta saj që e ke dashur me gjithë zemër. Njerëzit e mirë me të drejtë u ngjajnë pemëve të mëdha, që lëshojnë hije për të tjerët, dërsa vetë përvlohen në rrezet e diellit. Do të vazhdojmë rrugtimin e nisur bashkë me shembullin e sakrificës dhe shembullin e angazhimit tënd të palodhshëm. Me punën tënde dhe idealet e tua na obligove që të vazhdojmë edhe më fuqishëm rrugën e njëjtë. Ndërsa ti tash, me që gjithë jetën tënde ja kushtove vatanit, pusho i qetë në botën e amshimit. Allah i madhërisht të më shiroft dhe të shpërbleft me xhenet.
i përjetëshëm qoftë kujtimi për ti. Lavdi. Zotri Gjevat Ademi, politikan nga Macedonia, u shpre se përkundër faktit që i bashkon interesat e përbashkëta politike, a i në këtë rast kishte ardhur vetëm si mik i jetës së të ndjerit Jonas Musliu. E nderuara familje Musliu, e nderuara Shqiprim, familje të dëshmorve, vëllezër e motra. Unë nuk jam këtu si deputet, unë jam këtu si shoki Janusit, shoki burgut, shoki luftës, shoki jetës. Dhe si unë, në Maqedoni ka me 10-300 të panumër të janë shokët, miqt, bashk luftëtarët, bashk mendimtarët e Janusit tonë. Jam sot këtu, jo thjesht të ndaj dhembjen me ju, sepse dhembja për vdekjen e parakoshme të Janusit është aq e madhe, sa që nuk njoh dimension për ta përshkruar. Jam këtu për t'u shprehur ngushëllimet e përzemërta të gjithë shokëve dhe miqve, nga Ali Ahmeti e deri te Basaxhem, nga ish të burgosrit politik, ish luftarët e të tri luftave tona shërimtare dhe shumë bashkëveprimtar të Janusit. Kur e morëm lajmin se Janusi vdiq, më besoni, pa dashje, jeta të kthen në të kaluarën tonë të përbashkët. Janusi ka mund me 10-30 herë të tjera të vdes edhe nga dhjambje tjera. Zoti deshi që ai të shkoj prej smundjes. Ka vende që kanë nishane, që kanë simbole, që kanë identifikime. Më besoni, për ne, shqiptarët e Maqedonisë, për shokët tanë në Kosovë, Lugina, jo vetëm Bujanovci, jo vetëm Konçulli, Lugina identifikohej me emrin e Janusit. Prandaj, dhimbja është edhe më e madhe. Prandaj, dua këtu në emër të gjithë shokëve nga Maqedonia ta përgëzoj familjen për vendimin e drejtë që eshtrat e Janusit të pushojnë në Konçull. Sepse toka është aty ku jetojmë, toka është aty ku i kemi vendin e të parëve, toka është aty ku i kemi varrezat. Janusi denjësisht do ishte krah dëshmorëve, heronjve edhe në Gjilan. Por atje do ishte njëri për të shumëtve. Në Konçull do jetë një dhe i vetëm. Do jetë simbol që doftoj ata që kanë shkuar të kthehen, ata që janë këtu të mbeten. Sepse në fletoren e kujtimeve, ne shokën nga Maqedonia, shkruam një fjali të Janusit. E dini që thonë taj, mes tjerash, Shqipëria mbrohet në Luginë. Geografia e skajshme atë dheut është këtu. Edhe me vdekjen e ti, edhe me varjen e ti, Janusi e sfidon të kurjen e geografisë atë dheut. Prandaj, familje nderuar, shok, bashkëluftare, bashkëpunëtor, ngushëllime, të jemi krenar për shokun që patëm, ta kujtojmë dhe ta kultivojmë frymën e ti të adedashurishës. Andaj nga Tetova, thonë, Zoti sabrin, ngushëllime, ati ishala Zoti e shpërblen me xhenet. Ngushëllime edhe një herë dhe i përjetëshëm qoftë kujtimi për Janusin. Në vazhdim, fjallën e morën Zotri Ahmedin Shkriel, sekretari Këshillit Nacional Bosnjak nga Novi Pazari, i cili shprehu ngushëllime familjarëve, si dhe shprehu dhimbjen e madhe nga ndarja jetës së Janus Musliut. Uvaženi članovi porodice Musliu, predsjedniče Kamberi,
Dragi prijatelji, braćo, eselamu alejkum. Koristim priliku prije svega da u ime predsjednika Bošnjačkog nacionalnog vijeća Sandžaka i stranke demokratske akcije Sandžaka, doktora Sulejmana Ugljanina, porodici našeg brata, rahmeti Jonuza Muslijova, izraze duboke saosjećanja sa bolom koji ih je zadesio, a koji svi mi u Sandžaku dijelimo sa njima. Jer naš prijatelj, naš saborac, naš saradnik, naš brat Jonuz Muslijov je bio veliki čovjek, vrijedan poštovanja, koji je čitav svoj život posvetio ostvarenju elementarnih i najvećih ciljeva jednog društva i jedne civilizacije, a to je sloboda, pravo na život i pravo na ravnopravnost. Tako je živeo i sa tim idealima je preselio. I svima nam ostavio u emanet da svi mi zajedno i u Sandžaku i u Preševskoj dolini nastavimo tim putem i da i mi ostvarimo ideale po kojima je naš brat rahmetli Jonus živeo. Bila ga je čast poznavati, bila je čast sarađivati s njim i uvijek je bio čovjek koga ste želeli ponovo da vidite. Neka mu dragi Allah oprosti grijehe, obezbedi najljepše mjesto u dženetu, neka mu je vječni rahmet, a svi mi da nastavimo njegovim putem i ono što ja znam, a moram da vam kažem, sa ponosom je i u vašem najboljem interesu predstavljao sve Albance ovog kraja. Budite ponosni na njega, a mi smo ponosni samo za to što smo ga poznavali. Hvala vam i na prilici da se obratim. Eselamu alejkum. Kryetari i OVL-s për bujanot, zotri Mustaf Gjemaili, u shpreh shumë i mërzitur për humbjen e madhe, pasi që vdekja Jonuz Muslijut ishte një humbje tragjike për të gjithë. Të nderuara familje Jonuzi, Jonuz Muslijut, të nderuar ish ushtar të UÇPMB-s, të nderuar veteran dhe familjar të dëshmorëve të ushtrisë lavdishme shlirimtare, përfaqësues të jetës politike të nivelit lokal të Bujanovit dhe Megjer. Me shqetësim të thellë, morëm lajmin mbi vdekjen e parakoshme të zotëri Jonuz Muslijut. Andaj, sot e kemi të vështirë të flasim si kryetar i OVL-s në Bujanovs, por më lejoni me pak fjalë të shprehi dhembjen, por edhe krenarinë që e patëm në mesin tonë një personalitet të përmasave kombëtare. Një personalitet që nisi rrugën e gjatë të sakrificës të atyre ditëve të viteve të 80-ta. Atyre ditëve kur në Troje shqiptare kauza për zgjedhje kombëtare gjithnjë e më tepër po merrte për masa për te i Kosovës, të mbështjellë në zjarrin e luftës. Prandaj, si shumë shokë të tjerë, edhe Jonuz Muslijut i doli në ball të një armiku shekullor. Ai nuk u tremb as nga torturat, as nga qelit, ai nuk u tremb nga asgjë, thjesht stoicizmin dhe parimet e tij e bën edhe më të vortë dhe me një vizion tepër të qartë se pas zgjidhjen e çështjes shqiptare në Ballkan, jashtë Shqipërisë londineze nuk do të ketë qëtësi. Dhe si e tilë, Jonuzit ja forcuan edhe më tej bindjet prej një shqiptari me plot kuptimin e fjales patriot. Jonuz Musliu nuk u tremb as nga lufta që Kosova martire po përballej. Ai kishte një solucion të vetëm të jetë pjesë aktive kudo që e kërkon nevoja. Sepse si i tilë, ishte betuar nga ditët e para të rinisë të ti bashkë me shok të idealit. A ju vënë në balë të proceseve aspak të leta gjatë luftës e UÇPMB-s. Diti të jetë sy shqiponjë dhe i prerë, ku do që e kërkon të nevoja dhe dheu ti i plagosur. A i për asë një moment nuk hezitoj të drejtoj këtë kauz, sepse Lugina Preshevës kishte nevoj për atë. Si që kishte nevoj për qindra e mira ushtar me atë emblem të bukur. Prandaj, pa hezitim u vënë në balë të këshillit politik të ish UÇPMB-s. Këtë luft diti ta drejtoj edhe me pushk, por edhe me gjuhën e liderit. Ai nuk do të ndalej as një procesi, pavarësisht kostës së jetës ti. Ai nuk u zbraps as para shantajeve dhe përbuzjeve politike që u bën nga pushtetarët. Ngulmonte ta thoshte të vërtetën edhe aty ku ndoshta të tjerët hezitonin të shkonin për të ballafaquar me të vërtetën. Ai u ambyllte gojën me gjuhën argumenteve se shqiptarët e Luginës meritojnë trajtimin e barabartë sikur se çdo qytetar tjetër evropian. Në çdo institucion ku veproi,
qoftë partijak, kombëtar, apo edhe institucione komunale, në bashkë koordinim me miqë dhe bashkëpunëtor institucional, kishte një qëllim që jeta e çdo qytetari shqiptar të ketë një perspektivë meritore, qoftë arsimore, ekonomike dhe sociale. Por fatkesisht, rrugët e nisur për ato parime që kishte shumë vite më parë, janë ndërpreu vdekja. Ne humbëm një lider, humbëm një personalitet të cilin vështirë të kompensohet. Sigurisht, edhe organizata e veteranëve të luftës të ish UÇPMB-s do ta ketë më vështirë pa komunikim me Jonuz Musliun. Por ne do t'i mbledhim forcat në rrugën që e lanë në gjysmë Jonuzi, do të vazhdojmë me tutje. Do të jemi kraj i fort i familjes në radhë të parë, do të jemi kraj i fort i çdo qytetari dhe çdo ushtari në veçanti që me aq devotshmëri i deshi secilin veç e veç. Jonuz Musliu, tani ti na shikon nga qielli. E ne e vështirë ta përballojmë humbjen tënde. Për një gjë do të themi se çdo kujt do t'i themi se do të mburremi para secilit se ishim dhe do të jemi krenar gjithmonë që të patëm në mesin tonë. Të qoftë i lehtë dheu i tokës arbrore, Zoti të mbulof me mëshirën e tij. Ju falenderoj. Në foltore, fjallën e mori dhe i biri Jonuz Musliut, Shqipri Musliu, ku me këtë rast a i përkujtoj të atin dhe amanetin e ti, dhe tha se do të vazhdoj rrugës të babajt për bashkimin e trojeve shqiptare. Të ndëruar pjesëmarrës, të ndëruara familje të dëshmorëve, ju veteran të luftës, ju shok të babit tim, ju veprimtar të babit tim, ju falemnderoj nga zemra që njep një frimzim për veprimtarin e tina, për gëzimshmërin e tina në hapa që kini ndjek dhe kini përkra në gjdo moment. Jëmë pak me emocione të raste, besojmë kuptoni dhe jo, për amanetin e babi tim do të mundohemi gjithë së bashku të qojmë në vend. Në vend aty ku e deshi haj më smiri, bashkimin e tokave shqiptare, bashkimin që një ditë këtu në vendin ton të valoj kjo flamur ku që zi, këtu në vendin ton të regulojmë atë të drejta që i kërkojmë ngullëm, që i kërkojmë ngullëm e sakrifikoj jetën e ti, e sakrifikoj në ato ditë ku shoshnia rrethi ti gjitha ta veprimtarë e zgjedhën atë rrugë në të cilën sot Kosovë është e lirë. Ne shpresojmë në atë rrugëtim, po se përket kësaj prap kemi të drejta tona, me ato mundësit në të cilët në ofroj. Unë do t'ja them disa fjalë, me qenë se jam rritën thuj se një gjysë jetimi. Në moshën 4 vjeqare më la, më tha, djali im, Shqiprim, tha, ta vëndura emri, tha, që kjo tokë të jetë shqiptare. Unë tha, po heci për Shqipri, që të futem në Kosovë. Me gjitha ta shokë, me gjitha ta veprimtarë, unë tha po të lo këtë. Në vitin 99, pas 5 viteve, pa shprindin tim. E pa shprindin tim me një uniform në të cilën krenomi gjithsi cili sot. Gjithsi cili. Por aty vazhdoj në trupat mbrojtësit Kosovës. Vazhdoj për thuaj se një 8 muaj. Në Kosovën lindore tonën filluan të razirat, vrasjet, krim, gjenocid, gjithë shka mbi shqiptarët. Prap, kur më deshti mua të mimësoj ato rrugë, ato dituri që si gjdo prind kërkom për thmijën e vetë, mu më tha, djali im, ti qëndro e ki nonën, aja të edukon. Unë prap duhet të përgjigjim Kosovës lindore. Prap duhet të shkoj në atë vend. Prap me të njëjtë në uniform. Dhe ju përgjigj, dhe ishte gjithmonë kra juve qytetarve të Kosovës lindore. Unë besoj në ju shumë, besoj në ju shumë që një ditë së bashku do të qojmë amanetin e ti në vend. Ishalla Allah o ja letëson, ishalla Allah e shpërblem me gjitha to që u mundu, bënja Allah lavdi veprës prindit tim. Lavdi! Doktor Adnan Salihu nga radhët e LPD tha se vdekja Jonuz Musliut është një humbje e madhe për të gjithë luginën e Preshevës, ku për 4 dekada ka luftuar për çështjet kombëtare. E nderuara familja Musliu, i nderuari kryetari i komunës së Bujanovcit, të nderuar musafir, të nderuar
kolegë shqiptar, bashkëpartijak dhe bashkëveprimtar të Musliut. Ikja e hershme e kryetarit Jonës Musliu na ka trumbitur të gjithëve. Me të vërtet e kam të vështirë kur kujtoj se po mbaj fjalë mortore për njeriun me të cilën për një periudhë të gjatë kemi qenë së bashku, po thuaj se në çdo moment politik. Është shumë e vështirë ta bind vetën se bashkëpunëtori më i ngushtë i proceseve më të rëndësishme politike të katër dekadave të fundit në Luginë nuk është më në mesin tonë. Me ikjen e tij nga kjo botë, Kuvendi Komunal i Bujanocit, Këshilli Kombëtar i Shqiptarëve të Luginës, Lëvizja Progresit Demokratik dhe shumë kolegë e bashkëpunëtor të tjerë humbën njerëzin dhe bashkëpunëtorin më të palodhshëm, ndërsa familja prindin, bashkëshortin dhe vllahun më të sinqert. Ai lirinë dhe demokracinë e deshi shumë, aq shumë sa që shumë herë rrezikoi edhe jetën për realizimin e tyre. Jonës Musliu, me gjithë jetën e tij, u angazhua për të mirën e qytetarëve të Bujanocit, të Luginës dhe të gjithë shqiptarëve kudo, për të drejtat e njeriut, si dhe për avancimin e çështjes së shqiptarëve të Luginës, nëpër institucionet relevante ndërkombëtare. Jonës Musliu ishte aktivist i shtuar dhe një kontribut dhënës i madh i ilegales. Indjeri ishte njëri ndër themeluesit dhe udhëhecit e ushtrisë lirimtare për Preshev, Bujanos dhe Medveq. Ai pas luftës së UÇPMB-s luajti një rol aktiv dhe të domethënës në krijimin e institucioneve të vetë administrimit lokal në Bujanos, ku edhe për disa vite udhëheqi Kuvendin Komunal të Bujanosit. Duke mos pushuar as pak në çështjen e avancimit dhe realizimit të drejtave të shqiptarëve të Luginës, ai ishte pjesë aktive e zgjedhjes së Këshillit Kombëtar Shqiptar, ku për një kohë ishte edhe udhëheqës i këtij organi reprezentativ të shqiptarëve të Luginës. Të nderuar familjar, shok, miq dhe dashamir të Musliut, ne po përpiqemi që të mos dorëzohemi para një humbje kaq të madhe për të gjithë ne, siç është vdekja e Jonës Musliut. Ku edhe në këto momente të vështira për të gjithë ne, jemi së bashku për të ndarë dhimbjen e thellë, duke pasur parasysh se më nuk do të jetë në mesin ton kolegu i një dashur. Me bindjen më të thellë e them se kontributi dhe veprat e Musliut do të jetojnë gjatë, kurse vullneti dhe entuziazmi i tij për punë dhe aktivitet do të na shërbejnë gjithmonë si inspirim për vazhdimin e rrugtimit tonë. E fatkeqësisht tash pa të. I paharrueshëm dhe i përjetshëm qoftë kujtimi për familjen, kolegun, mik, për familjarin, kolegun, mikun, shokun ton, Jonës Musliu. Zoti e shpërbleft në xhenet inshallah. Aktivitetin politik dhe lobimin për çështje kombëtare të shqiptarëve nuk e ka ndaluar asnjëherë. Përkundër faktit që Jonës Musliu ka ndruar jetë, veprimtaria e tij do e mbaj gjallë për gjithmonë dhe do të flas në mungesë të tij.